Konsumatori dursak po shtrëngon rripin duke të kurur dita ditës fuqinë e tij blerëse. Tregu i frutë e perimeve është një nga treguesit real i cili konfirmon rënien e vazhdueshme të fuqisë së blerëse të konsumatorit. Tregtarët thonë se shesin fare pak, ajsa dalin në disa raste edhe me minus në bilancin ditor të punës. Nga ana tjetër, konsumatorët shprehen se çmimet janë të larta e se u mungojnë paratë për të blerë shumë prej produkteve të rëndësishme të stinës. Blerësit dhe tregtarët nuk murrojnë për të identifikuar fajtorin e kësaj situate, duke vënë gishtin tek papunësia. A keni patur shitje sot? Jo, shumë dobët. Përse? Po ku da dim nëse s'ka punë, përse? Lek s'ka, gjë jo, ku do punoj popullë? Ku do punoj? Ku është puna? Po s'punu njerëzit që t'ken, me që të blento? S'ka shitje, kam baru shdo gjë. Sot, ju si tregtar, sa kilogram fruta keni shitur mesatarisht? 25 kile. Që do thot e përkthyer në një fitim ditor? Minus 10.000 lek. Keni dalë me humbje? Po, kaq. Sa kilogram duhet shisni që të dilim një fitim minimal? Një kujtal. Si pas jush konsumatori nuk ka para? Ska, po t'kisha të kështë marrë ata. Ska, ja, si keni, kavalet zë gjë. Një opinion, si duke në shmime? Ja, për 2.000 lek, thot a i, mëllot. 1.500. Atere, ku gjunë qatë atë titër, 2.000 lek darë ato që. Edhe shë, për shtrejnë tjenë o birë? Shtrejnë jam, se që janë lirë. Ska kontrol o birë, jo. Po dhe do t'i të... Shmimet janë ngritur, tani edhe punë pa punësia është, nga gjitha i kemi halet. Sot, sa lek keni shpenzuar për të blerë fruta perime? Të 7.000 lek, shja, kemi argjuar. Kjo shifra që shpenzoni çdo ditë apo është? Jo, për ne këtë argjimin e bëjmë për sot për shemo, nesër kemi artikull tjetër të tjera. A mendoni se konsumatori e ka ulur fuqinë blerëse pasi e ka të pasigurt të ardhmen? Jo, se ka ngritur, se ka ulur, vetëm është ngritur se papunësia edhe gjërat që merren janë gjëra të shtrenjta, edhe këta kanë pazarin e tyre, ne kemi pazarin tonë. Edhe ne shjom hallet tona, herë kemi punë, herë s'kemi, herë i marrim, herë si marrim. Tregtarët thonë se për të përballuar taksat dhe shpenzimet e gjeras duhet të shiten të paktën një kuintal fruta perime në ditë, por në këto ditë të vështira është me fat kush arrin të shesë gjysmën e kësaj sasie. Ai shumë ka rënë puna sa që disa prej tregtarëve kanë nisur edhe të luajnë shaj gjatë orarit punës, pasi tregu ka vetëm vëzhgues e jo blerës. Në periudhën shkurt mars zakonisht rriten çmimet e shumë artikujve pasi prodhimi vendas vjen drejt shtërimit. Efekt ky i mungesës së kapaciteteve magazinuese të fermerit shqiptar. Fruta perimet e importit sigurisht janë më të shtrenjta, duke rënduar kështu edhe në buxhetet e brishta të shumë familjeve dursake.